Përshëndetje shikues të Klan Kosovës, jemi drejt për së drejti me emisionin Sport Show këtu në Klan Kosova dhe kjo është pjesa e parë. Hapim këtë pjesë me debat dhe do të flasim për një ëndër të bukur, një ëndër që e shijuam dhe fluturuam të barabartë në Evropë. Ju treguam të gjithëve se kush jemi dhe çka përfaqësojmë. Pasioni për lojën e futbollit, pritja e mikut dhe respekti për kundërshtarin. Këto vlera i shfaqen qytetarët e shtetit më të ri në Evropë, kosovarët. Jemi krenar që e shijuam këtë ëndër, e cila nuk përfundon sonte. Ëndra vazhdon, por ne do të lasim për aktin e parë të saj, pjesë e cila do të mbetet gjithmonë në kujtimet tona, e ndoshta më e bukur atë që e shijuan pas 20 vjet liri. Këtë rilindje na mundsoi futbolli dhe këta lojtarë të Kosovës. Ata erdhën nga e gjithë bota për të krijuar një përfaqësues e cila sot respektohet dhe vlerësohet nga të gjithë. Momentet e krenarisë dhe gëzimit që futbollistët dhe përfaqësuesja na dhurojnë nuk i zbej as rezultati i dy ndeshjeve të fundit, ndonse humbje ndaj Çekisë dhe Anglisë. Flasim për ëndrën që vazhdon me këta të ftuar. Është Afrim Tuvlani, trajneri më i suksesshëm kosovar. Përshëndetje trajner. Përshëndetje. Mirë se gjeta. Mirë se erdha Afrim. Me neve është edhe Olik Semra, diplomatisht futbolisti i Kosovës, tani ambasador në Norvegji, megjithëse nuk e di nëse është bërë zyrtare si të qoftë. Mirë se erdha. Mirë se gjeta. Faleminderit shumë. Panelit i bashkohet edhe Fatos Berisha, është regjisor, por sonte e kemi ftuar në cilësinë e tifozit më të flakt ndoshta të Daldanëve. Pa Fatosi nuk bën. Jo, më jam më i flakti po tifoz po. Pa Fatosi nuk bën. Me ne vesh gjithatë edhe në stadium goxha i flakti. Mos i trego krejt se bën. Mirë. Me ne vesh edhe Kushtrim Sadiku, kolegu ynë, autori i emisionit Info Magazin, një adhurues i flakti Kosovës edhe një si futboll dhe përcjell, shomoti ndonse është i zënë me emisione politike. Mirë se erdhe Kushtrim. Kjo njohës relative, por i zjarët po. Okay. Fillimisht do të marrë mendimin e trajnerit para se të kalojmë tek detajet në ndeshjen me Anglinë. Paka shumë me makje në munduam që ta paraqisim këtë rrugtim të Kosovës në kualifikimet e para historike të Kosovës në një kampionat evropian, po themi se gjysma e ëndrës mbeti, por një gjysmë tjetër vazhdon. Flasim për ciklin e parë të kësaj gjysmë ëndre që vetë se përfundoi për ne qysh ndeshën me Çekin, por sonte zyrtarisht. Po mendoj kështu, Kroshit Shorti dhe kemi pasë me cilat përfaqësuese kombëtare kemi punë, nuk besoj që ndonjëri prej nesh ka qenë kaq shumë optimist edhe me mendu që mujna me hi në luftë për pozitën e dytë. Nëse i krahasojmë ndeshjet e ligës kombeve me këto tjera që ishin si Anglia, Çekia, apo edhe Bullgaria e Malizi, dhe më thonë kundërshtar shumë atë fort, dhe edhe pse i humbëm këto dy ndeshje, unë mendoj që në asnjë moment nuk ka vend për kritika, derisa nuk kryhet edhe pjesa e ëndrës dytë, deri te Maqedonia, do të thonë, nuk kemi drejt. Na kanë surprizu, na kanë bë mundi mirë, e kanë bë çdo medium të botës me shkru për një vend kaq të vogël, që për 3 vite me arrit rezultate të tilla çfarë i arritën. Do të thonë, unë mendoj që ka qenë një paraqitje shumë e mirë e djemve tonë. Pastaj, ndoshta fillun me nalin pak problemet me lëndime, sepse Kosova nuk i ka të azon dy formacionet parafërsisht barabarta si Franca ose Anglia, dhe neve 2-3 futbolist me namungu në ekip janë shumë për neve. Sidomos këto dy ndeshët e fundit, e sidomos në atë që ishte vendimtare me Çekin. Unë mendoj që përveç dy humbjeve të fundit, ndoshta kom thonë edhe në studion e juj, do me thonë para 2-3 muje e thoja, që nuk po kom qef që në fund mu dëshpru pëse si morëm pikët ndaj mali të zi, edhe nuk kemi shfridzu një situatë cilën ka qenë atë ndeshe e mali zi kundër Kosovës, po edhe ndaj Bulgarve. Pastaj, është përvoja që, si kur nëse cilin profesion, do me thonë, lënë shumë rol me rëndësi, në momentet saktume ndoshta jemi denu pikre shkaku i përvojës, po me gjithat, mu i me rumbullaksu që ka qenë një udhëtim shumë i mirë, një përvojë e cila pa pas punë me dikon të fort, nuk mund shme ditë në tardhëmën prapë që shmu vendosë dhe mu përbalë. Mendoj që përgjithsi ka qenë shumë mirë. Zotë Emra, a do tjetë po kaq e bukur kjo pjesa tjetër e ëndrës që kam betë për të shiu? Po, shikoni, tash, sigurisht që shpresat janë që do tjetë.
do të jetë ndoshta edhe më e bukur se deri tash, për shkak se deri tash ishte, mund të them që jashtëzakonshme. Sigurisht do të kisha dëshirë që komentimin e Kosovës ta bënim 3 ditë përpara apo 4 ditë para ndeshjes me Çekin, sepse kemi qenë në pozitë jashtëzakonisht më të favorshme se tash. Sepse po ta shikon dikush për fillimit këtë farenditje tabelore apo këtë cikël, do të mendojnë, do të krijojnë përshtypje të gabuara. Se Kosova deri para 3 dite ka qenë pretendenti kryesor për të kualifikuar, ndërkaq sot fatkeqësisht pas 2 ndeshjeve të fundit që nuk ishin edhe aq të mira për ne, jemi aty ku jemi. Por gjithsesi se edhe unë bajtohem me atë që ky sukses duhet konsiderohet si jashtëzakonshëm. Fillimisht kur është të re qorti, apo shtu që si që tha dhe afrimi që gjithë kemi prit, sigurisht kemi shpresuar që ajo që thuhet shpresa vdes e fundit që do të kualifikohemi, por edhe unë në një mision bashkë me kushtrimin që kemi qenë e kam theksuar se fillimisht për neve është shumë e rëndësishme ta tejkalojmë Malin e Zi dhe Bullgarinë, sepse për herë të parë jemi në këtë cikël kualifikimesh dhe kjo do të ishte fillimisht suksesion i parë. Gjë që arritëm, edhe arritëm me shumë sukses. Dhe në fund do të vijë një moment, unë ashtu kam parashikuar dhe doli që finalja do të jetë pikërisht ndesha me Çekin. Aty do të ishte, do të thotë thyrja. Fatkeqësisht nuk arritëm, edhe pse ndeshën e parë arritëm ta fitojmë me Çekin, po ndeshja e dytë në Çekin nuk ishte ndoshta më e mira ajo që ka shprit për ne. Unë personalisht kam qenë atje dhe kam pa, dhe nuk mund të them që Kosova ka bënë ndeshje të mirë. Ndoshta ka qenë ndeshja ndër më të dobta që Kosova e ka luajtur gjatë këtij cikli. Sigurisht do të hyjmë edhe në detale, po përgjithsisht duke përjashtuar ndeshjen e sotme që padyshim se kemi luajtur kundër një Anglie jashtëzakonshme dhe edhe pse rezultati për mendimin tim ndoshta nuk është ndonjë real ajo që ka kemi pa në fushë, por humbja nga Anglia nuk është ndonjë befasi. Do të thotë kundërshtarin unë e kam pa në grup Çekin dhe fatkeqësisht doli që Çekia të jetë më suksesshëm se ne. Përgjithsisht mendoj që është një rezultat i jashtëzakonshëm. Në fund tash nuk do të hyj, ndoshta do të më jepni mundësi që ta bëj një rezume të gjithasaj çka ka ndodhur në këtë cikël. Por marrim fillim nga një mendim, ta shojmë kronikën pastaj të vëmë në detaj. Po t'i dhom përgjigjen e plot asaj se a presim ditë më të mira dhe unë mendoj që po, sepse na pret edhe ndeshjet e Ligës Kombeve aty me Maqedoninë dhe me Gjergjinë apo Bielorusinë, shpejt do të bëjë shumë afër dhe unë jam shumë i bindur dhe shumë optimist se nëse vazhdojmë me këtë performancë dhe me këto lojra, hiq disa ndeshje siç e përmendni afrimi me Malin e Zi dhe pikërisht me Çekin që mendoj që kanë qenë më ndopta, unë jam shumë i bindur që fundi po më ne fundi i këtij ciklit, sepse ne sapo kemi filluar, jemi në fillimet e zhvillimit të ekipit ton, do të jetë i suksesshëm dhe do të jetë me gëzim për ne. Dhe unë e shoh Kosovën në Europë. Dardano, të gjithë qytetarët e Kosovës, më duket që do të thonë diçka para se më të bëj pyetjen. Jo, mendova. Nga gjithë bota e kemi pa, qoftë nëse luan në Kosovë, Kosova, qoftë nëse luan jashtë, probleme bileta, interesim shumë i madh, njerëz bëjnë mira kilometra, anë pse nuk kanë biletë. Ndeshje të mira për kraha jashtëzakonshme, sa i ke shiju këto ndeshje edhe ke marrë ndaj motiv me bën ai film pse jo? Me dronë, ma shumë. Bona dhe dronë. Film dronë. I kam shiju shumë, i kam shiju edhe isha të ndëgju me shumë vëmendje, njëkosisht duke shiku këto gjërimet e lojës sa në me. Ko gjë pas ke argju zosat? Po, të shive. Edhe është faktikisht ju e thatë në hymin e ju i shumë bukër e thatë edhe gati që së më latë asë në gjohë me thonë se isha të mendu që a me thonë më orët fjallë të mija. Është një... A mos nuk e ke shkru të tekstin veç, mos ke shkup të omi. Jo, jo. Një ide në base ajo pjesë e filmit, një si sekuencë e veçantë. Mund të jetë si hyrja në film. Si hyrja, intro. Jo, ishte e bukur shka e thatë, vërtet është një ndër që vazhdojnë, ndër vërtet që vazhdojnë, sepse këtu betëm ka përfundu cikli i parë, cikli i eliminatorve për Euro 2020, ndërsa Andrejon vazhdojnë, Andrejon vazhdojnë në Mars, sërish vjen Marsi. Në stil. Edhe ka qenë më pytet se si e kam shiu, e kam shiu gjitha lojt, i kam shiu me pasionin e tifozit, unë të, si që tha maki, jam
funksionin e tifozit. Muj me folje edhe për filma nëse doni, po se dia keni kohë. E folëm pak, po, një e tjetër ma shumë. E kam shiu shumë, edhe ka qenë një paraqitje e jashtëzakonshme, mendoj për tej asoj që do të thoshim ne në ditën 0. Dita 0 do të ishte loja e parë në Bullgarinë, po të pyeteshim ne gjatë që jemi këtu, se ku do të ishte Kosova në ditën e sotme, besoj që gjithë do të ishim kënaqur me këtë vend në tretë, kishim e thonë do të jetë një sukses. Neve na u rritën apetitet rrugës, sepse djemë tonë e bon ato me lojnë e tyne, me paraqitjet e tyne, edhe normalisht që edhe kërkesat tona ishin më të mëdha, besoj se realiteti. Kështu që, por në përgjithësi, suma sumarum, për këtë fillim, për pyetjen e parë, e kam shiu shumë, jam shumë krenar, po ndihem i lodhën shumë, i raskapitun, po është ajo raskapitja e knaqësisë. Ajo që quhet, mund të zoti kushtim të më ndihmon më shumë, ajo që quhet sikur një post-orgazmike, më thonë, kur një lodhje e bukur. Se që ishte me shumë stile për shkuar. Shumë. Një figurative, markezionë. Teknike për sosur. Unë nuk po të pysë, Fatosi ta delegoj fjallën, kështu që... Unë prita në një pytje, kështu. Mirë, mundemi edhe me të pytë, a do të lullëzoj përfundimisht Kosova në pranverë? Unë mendoj që Kosova ka rritur një sukses tja zakonshëm, është një ndër lajmet e paktat mira për këtë vend që ka ndodhur, do të thotë hiç pjesën tjetër që është sportive, mos ta nënçmojmë ato çfarë ka arritur Majlinda, gjudistët, pjesa tjetër, mas edhe artistëve pop, cilët derivojnë nga Kosova, por që vijnë nga Britania e Madhe. Pak momente më parë, nëse ka mundësi, po shikoja fotografinë e ushtarëve britanik, e realizuar 20 vjet më herët, për cilën raportoi Klan Kosova. Ajo pamja e ati fëmijët, i cili ishte i gëzuar dhe ishte i lumëzër, se ishte këthyrë në shpinë e ti, bashkë me një ushtarë të këforit britanik duke luajtur në lagjën Dardania në Prishtinë, futbol, 20 vjetë më pas, ta mendosht se Kosova do të zhvillon ndeshje në eliminatore me Anglinë dhe do tjetë në pjesën e sipërme të tabeles, ndonë se pa gjasa përshka këtë të humbjes, ndaj që kisi është kjo fotografia. Kjo është një fotografi që më ka emocionu jashtëzakonisht shumë. Edhe për arsye të ndjesisë personale, edhe për ato çfarë unë kujtoj ato ditë se kam pas babën gazetare dhe ai më paraqiste ato fotografi 20 vjet më herët. Për mua ishte shumë emocionuese. Edhe mendoj që Kosova ka arritur një sukses jashtëzakonshëm, jashtë pritshmërisë më të madhe të secilit optimist. Të arrijet vendi tretë në një grup që është me një Bullgari që është super e suksesshme në raporte rajonale edhe në gara ndërkombëtare, për Çekin mos flasim, për Anglinë po ashtu, Kosovën të shohim këtu është jashtëzakonisht lajm i mirë. Kur jemi tek pyetja, pranverën e shoh Kosovën e lulëzuar edhe me një fitore ndaj Maqedonisë, nëse do të jetë një ndeshje goxhë shumë emocionale, në tjetë edhe kontroverse në base, për arsye të idesë se ku do të luhet ndeshja dhe ku do të luhet, për arsye të shqiptarëve që luajnë për Maqedoninë, por gjithsesi e pres Kosovën me një sukses të jashtëzakonshëm. Tani nuk kisha thënë që sigurt futet në kampionatin evropian, për arsye se duhet edhe një ndeshje të fituohet. Pas Maqedonisë, fituesi Bielorusi-Gjeorgji. Po, Bielorusi-Gjeorgji. Jam optimist se Kosova e ka renditjen e favorshme për të kaluar më tutje. Nuk do të befasohesh apo gjithse e shoh Kosovën. Por edhe nëse nuk e kisha pa, ky është sukses i jashtëzakonshëm, duke i parë edhe raportimet e medjave britanike, cilë po merren me këtë fotografi, cilë po merren me storjen e Kosovës 20 vjet më herët. Është e jashtëzakonshme. Jam shumë i emocionuar. Torlani, e qartë që Anglia është super fuqi, ndonë se sot theu rekorde në historitë kombëtarës e Anglisë, janë arritur më shumë të pikë në një kualifikim evropian dhe janë shënuar më shumë të gola. Me gjitha të, duket se ai dëshpërimi ka qenë ndeshjen me Çekin, edhe sot ka qenë ndoshta një loj pa motiv
për kualifikim, se jo pa motiv kur ke përballë Anglinë. Si të duk paraqitja e Kosovës sonte në Fadil Vukre? Po realisht më duk si më tepër një ndeshje miqësore e fortë, sonë ndeshje garuese kualifikuese. Domethënë humbja me Çekin i humbi gjasat edhe sot nuk e kanë pasat motivin që vazhdimisht e kanë pas deri në atë ndeshje. Po prap se prap duhet futbolist të jenë pak ma profesionist dhe nuk guxojna që mos me pas dëshirën edhe në lojmi core me mposht një Anglia po një përfaqësuese cila do tjetë ajo. Unë me thonë që edhe kanë qenë të ljollën nga ndeshja me Çekin, sepse realisht Çekia në ka majtë presingun 90 minuta që për shumicën e këtyre futbolistëve tonë, që disa prej tyre nuk janë duke luë vazhdimisht në skuadrat e tyre, ndikon shumë. Nuk është një ndeshje futboli për 90 minuta, mirë po është një kontinuitet i gjithë sezonës. Nëse them që edhe Anglezë sot, dhe me thonë, e kanë pas kualifikimin e sigurt, po me gjithë thatë nuk e kanë donë maksimumin e tyre, sepse nuk e kanë pas edhe nevojën. Ata lojtën asësaj u deshtë njërën ma inteligentet mundshme për këtë moment që kanë, edhe pse nuk kishëm i analizu Anglezë për moment, sepse njëra ndër kombëtaret më të forta në botë, edhe ka shumë periud gjatë, ka që Anglia nuk ka pas ekip më të mirë. Me gjithë në defanzivë u nduan shumë, po mendoj, ishin të angazhuar jashtë zakonisht shumë. Do shtë në solmë? Kështu? Nuk reagonin ashtu si mbrojtje? Jo, normal që në momentet caktu me nënkon mbrojtje ma shumë të angazhumë, sepse nuk kanë dasht me pësu, thjesht. Me imposhtë ata Kosova është një bum i madhë. Ndërsa me imposhtë ata Kosova nuk është ndo një arritun e madhe tyne. Do me thonë, nuk është se ata veç mbrojtja, sepse Anglesë mbronë si ekip, nuk mbronë vetëm me reparte. Do me thonë, kishte situata shumë shpesh kur kinë këthej dirit e mesi i fushës, do me thonë, nuk jënë shumë kompakt, mbronë si skuadrë dhe sulmojnë si skuadrë. Po me gjitha, coj për këtë ekipit tonë, do me thonë, nuk e kam pas motivin, ndoshta edhe pse, tashtë ta them, mësë të kesh kuptohet kjo, që e patë matë shumë mikëpritje për Anglesë, nuk e patë matë grintën në fushë që kemi pas në shumë ndeshje, sepse Anglesë për logarisë mësi ma meqa ku ta djune. Po me gjitha, brenda fushës duhet të ketë shumë atë për angazhim edhe në ndeshje tila, edhe kure hupëm, sepse një fitore, një barazim dhe Anglisë, edhe në ranglistën botërore, mundët me të livrit pozitën kur botë ranglista e FIFA-së. Unë po mendoj që nuk ishte e për 4-0, kishë momentet mira tontë, por në momentet caktu me prapë si në shumë ndeshje, dhe me thonë, më stëmë gabime amatoreske, po gabime shumë tjeshta, po denohme dhe letë po pranojmë golin. Në bitë gjitha, këto e ndeshje cilat duhet, se na duhen murit ekipi jonë, dhe në bitë gjitha, futbolistët tonë duhet të luftojnë që t'jenë shumë atë e për në skuadrat e tyre në formacion edhe t'jenë bardhë s'lojës. Dirisa nuk do t'kemi futbolistët tonë që do t'luin shumë atë e për edhe t'jenë t'kërkun për i skuadra o matë forta, sepse që ajo do t'na bën neve ekipin e fort, kër futbolistët tonë do t'ndrojnë vend dhe do t'shkojnë skuadra shumë atë forta, cilat kanë kompeticione matë forta, kanë shumë a shumë ritëm, do me thonë nuk është që mundët një futbolist me të maru për 6 mujë apo një vjetë. Dhe më tonë këtave që kanë fillu, mirë po shumica për tyreve që kanë ndru klubet, si ja Miri apo disa tjerë, dirisa nuk do të kemë edhe ma te për futbolist në skuadrat noja, vazhdimisht do të kemi problem të i kërkojna kualifikimet të them ashtë me një siguri. Pjese këti paneli sonte, përveç të ftuarve që i kemi këtu në studio, do tjetë në një farë mënyre edhe dikush tjetër. Dikush tjetër nuk e dim ne se kush është, do të nga të regojoni, cili ndodhet saktësisht tek klubi Dardanët, aty bashkë me Dardanët janë edhe tifozët e përfaqësuesës Anglisë, se kush do të paraqitet dhe qka do të nga thotë, nga të regon vetë Joni. Joni, linja për ty nëse po më dëgjonë.
Po, faleminderit shumë, atëherë jemi në një ambient pak më të qetë, se ndoshta një pjesë e madhe dardanëve kanë vazhduar festën e kësaj dite nëpër kafeteri dhe në kryeqytet, këtu ku baza e fansave të dardanëve ose tifozëve dardanë të Kosovës nuk janë në numër i madh përveç atyre që udhëheqin me këtë grup, përveç siç e përmendët tifozëve anglezë që kanë vendosur edhe ndeshjen e Shqipërisë me përcjell këtu në klubin e fansave të dardanëve. Unë pranë kam Lulzim Berishën, do thotë udhëhecin e tifo grupit të dardanëve, me cilë do të bëjmë një intervistë, por jo vetëm me të, po së para do t'japim për parësi Lulit, të cilë sigurisht ka pasur shumë angazhime. Luli, si ka shkuar në fakt dita sot, a ka përfunduar gjithçka mirë në bazë të juaj? Faj me gjithë problemet që kemi pasur, sepse shumë i ca njerëzve që s'na kanë dashur tash dojnë Angli. Kemi kaluar po ato edhe vetë se kanë rafinë edhe gjithë sanat, pjesë tjera teatrale që kemi bën pjesën tu. Mene që punën të me kemi kry mirë, dhe mene që ja kemi kry pak dinitetin këti shtetit për me shku medrat betrore për dardanët dhe për letarën të fushë. Po e shumë të që në këta fansat e Anglisë të keni pasikërë shumë kontakte me plotët tjerë që kanë ortës, qush ka qenë në reagimi ty në e kam pritë këtë mikë pritje që është bë? Pa e realisht, këta e kam pasë që farë problem, me të vërtit, po mene që shumica, kur flasë shumica në publit, jo vetë për dardanë. Këta e kam vendus me nejtë edhe 3-4 ditë ma shumë, sepse ju ka përqy mikë pritja këtu të na. Ne ju kemi bërë shumë si popullë dhe me nejtë që sa do pak ja kemi këthy. Për këtë cikl të kualifikimi e Euro 2020, sa i knaqër ti me këtë performansën që e kanë bërë dardanët, duke di që vështërësit kanë qenë shumë në asë, domos në ultime, në një total për krejtë të ndeshë që janë zhvillu, sa i knaqëm ti me atë që ka të regu dardanët në për stadiumet të ndryshme? Pa, unë mënoj prej botërorit, ku e kemi pas vetë një pik, dhe ato në të temë kunder Finlandës, tash i kemi 11 pik. Menej që fundi botës nuk është, menej që vetë slogani jonë në fundeshës ka signifiku të qka që i këmi falendru gjithë lejtare për këtë emocion dhe për këtë krenari që në kanë epsë bashkë me ta, sepse na pa ta s'kishmi me qenë as dardanë as kërkush, e as ata pa neve, menej që ka qeni bashkëpunimi i veçant mes neve, lejtare dhe federatës, dhe gjithë aspektër që nga kanë dimu, mena ishë bordi bordave, shumica njerëzë të ashtë mështi për mene emne prej Berautit dhe derit e Zhake, e plumë me aj, mena që kemi përfundu një fitë shumë mirë, edhe me 11 pika, besoj që si gazetarë sportiv duhen i me vlerësu edhe vetë, se së qatë dhe me thonë për një komptare që është shumë e hershme në këtu edhe pa përvoj me i bo 11 pika, me mujtë Bulgarin, me mujtë Malin e Zi, me mujtë Qekin edhe me sfidu dhe me thonë Anglin, diçka është e pa parashivush me mishë, po ne jem dardan dhe shpresoj që së rezirë marsi dhe nga marsi do të kualifikume dhe do të tërgojme vrupës se qëfar publim e të vërtet jemi. Për këtë dishtë me të pyjtë ndra vazhdojnë në mars, qëka i pretë të dardanët riorganizim më i mirë, ndoshta do të kjetë edhe shtim të dardanëve pa dyshim, e gjdo ditë për rritët numëri tyre, qëka do të presim për këto ndeshët e radhës? Mene që gjithë që janë dardanë kanë me qenë, sepse kemi me seleksionu shumë njerëzit, sepse shumë i ca njerëzit po kërriju në të lëvit pa nevojshme këtu, sepse sot kanë kriju të lëvit, pa nevojshme gjithë njerë që nuk posedojnë kartela, na posedojnë kartela, bileta vetëm për njerë që kanë kartela, për tjerë të në lokjevën përgjësi, sepse është tik spikap që miret me shqiblirën bileta, për ato nga janari filloj me antarësime të reja, dhe kemi me seleksionu njerë se qëllët me qenë dardanë për pjesë tjera, gjithë se cilë është mirësorë, që pëse ko vendë. E të gjuat për gjithë ata që kanë pytur edhe kanë dashur të kenë biletat dhe pa isin me një të tilë, pra ata që dëshirojnë për mes dardanëve të marim bilet, do t'jenë pa dyshim antar të këti tifo grupi. Luli, faleminderit shumë, do të bëjmë edhe pak një intervistu në klubin tuaj, në ku gjindën edhe disa tifoz anglez. Hello, good evening. I will take you a short questions. Tell me, how was the atmosphere? Did you expect something like this here in Kosovo? Well, the atmosphere was fantastic. Of course, our friends at Dardanet told us that they got a special surprise, and it was truly amazing. Wonderful choreography, and very moving to see that the national anthem can be respected by fans.
so nicely and with the holding up of the cards, it was a very special moment. I have to translate, sorry, for our audition. Për tifozët anglez, por edhe për lojtarët, pasi që është respektuar në mënyrë fantastike dhe himni I anglisë, edhe kjo I ka bërë mjaft shumë përshtypje. Are you going to stay longer here than you have planned to stay here? I stay here until Tuesday. I'm having one extra day so that I can have an extended look around your wonderful city of Pristina. E tha se do të qëndroj edhe 2 ditë më shumë se sa që ka planifikuar dhe do të bëj edhe disa vizita në qytetin tonë të Prishtinës. I would like also to ask you, how was the atmosphere for you? The atmosphere was amazing. And what I noticed mostly was all the Kosovo fans held up the England flags during the national anthem. It's just absolutely fantastic and amazing welcome we've had. Sorry, po ashtu shumë I kënaqur me pritjen që është bërë këtu dhe e pashpjegueshme është mënyra se si e kanë respektuar edhe himnin të gjithë tifozët e pranishëm, sidomos Dardanët në stadiumin Fatil Vukri. Do you know what are you wearing now, right now in your head? Yes, a symbol of Kosovo. Po, natyrisht pyetja, a e din se çfarë ka në kokë për momentin, thashë është simbol I Kosovës. Guys, can you give us your best now for our audition, any chance? Olé, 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 olé. Atmosferë festive të klubi Dardanëve dhe vazhdojnë të festojnë tifozët anglezë edhe pas ndeshës u kemi bërë konak anglezëve. Si të duken edhe ata pak lodhë, Fatosa, lodhë nga knasia. Po edhe kjo është ajo post, ajo që quhet post orgazmike edhe të këta. Po, qëra kjo pyetje më falë? Jo, e pyetja, jo, s'ke pyetje, po thosha koment ishte, koment. Ishin plot nga knasia edhe ata. Çe pyetja? Me merit Kosova I po më nai tifoz I respektuan anglezët jashtë fushës, por apo mendoj që pak më shumë se sa duhet respekt brenda fushës, si është gjithë këtë pritje që është bërë kombëtarës anglisë. Po, e foli edhe trenerit Overlani këto për brenda fushës. Trajneri është ekspert për futbol, une si tifoz më I me e thonë për ato që është jashtë fushës. Okej. Këtë mikë pritja... A patë egzagerem jashtë fushës? Ka pasë reagime, cilë është komente? Ja, tani do të them. Gjithë organizimin që është bo për këtë loj, se për këtë Dardanëve, një grupi, se ka qenë një grup, jashtë të quajtur, task force, dhe më thonë, është bërë një grupë vullnetarës, përfshi edhe vetën time, njerës nga fushat ndryshme, publike edhe, më thonë, njerës edhe të panjohur për publikun, gjithë vullnetarës që kanë dashtë, e kanë ofru vetën, edhe dijen e vetë, edhe resurset e veta, për me kontribu, për që kjo organizim me shku, ashtu si ka shku. Kjo që ka ndodhë në Kosovë, para lojës, Gjatë lojës është tjetër mabe të futboli, po edhe pas lojës saj për ketë bulesis mediale, është një mrekulli. Nuk ka miliona, miliarda euro që mundet Kosova me I pagu e diplomacija se kemi në ambasadorin këtu, qka ka bo kjo lojë, edhe organizimi I cili, për cilin Emanuel të më pyte, aty kanë kontribut edhe naturisht federata edhe shteti I Kosovës me gjithë logistikën e vetë. Por ajo që a I saj përket tifozve, njerëzve thjeshtë, se cili qytetarë që ka kontribu, edhe kjo task force, me këtë fushatë, se kjo ka qeni fushatë organizume, mundet më dukë si spontani, për ka qeni komplet organizume, prej sloganit, prej paraqitjeve publike, prej mbulesës mediale, prej gjitha dizajneve, këtë ka qeni organizume. Ka qenë gazume prej këti grupi, përshem, ku Dardanët nga kam ledhë kredve, përfshi edhe vetën, edhe mendoj që gjithë mbulesa mediale që I kam bo mediat angleze, që janë mediat matë fuqishme botërore në sport, përsa që në futbol, kjo nuk ka të pagume. Edhe, unë e di që ka pas edhe te prime, si që ka qenë rasti me aeroportin.
pritja në aeroport e ka bërë aeroporti vetë, nuk ka qenë pjesë e organizimit të për cilin po flasim, organizimit të Dardanëve apo të këtij grupi. Ato e kanë bërë ata vetë, është pa shije, jam dakord. Por nuk mund secili e bën ato që mendon vet. Ka pas edhe qytetar, çdo qytetar i Prishtinës e Kosovës, mënyra vet. Sill mënyrën e vet. Dikush i ka çeros me 20 bira, dikush dikush vetëm me 2. Dikush vetëm me 2, dikush dikush ja ka dhënë bosjeshe, dikush i ka prit me lule me ato vajza në aeroport. Mund jam dakord se ajo për mua ka qenë seksiste pa shije, po domethënë secili ka bërë ato që ka menduar që është më mirë, për me mendim të mirë. Por ajo e aeroportit s'ka qenë pjesë e organizimit. Përndryshe anglisht nuk e kanë mbulu farat të aeroportit se përndryshe me pasin as e keqë e shëmtut ata e këshin mbulu vetë dhe e këshin botë madhe. Ishin bo gazi botës pas të. Nuk jemi bo gazi botës, ne jemi bo në fakt storia e botës. Storia e botës, nëse une sot u knaqa të pa këtu gjirime televizive të fillimit lojës me hymnin, me violinën, me koreografinë e Dardanëve, ne e kemi kry punën tonë. Lojtartë e kam punën e vetë, na jashtë e kemi punën tonë, mendoj që e kemi kry me faqet bardhë, ma mirë se kaqë nuk bërnë. Me gjitha të duke... Nëse ka mundësi të inkuadruam, edhe unë mendoj që organizimi ka qenë jashtë zakonshëm, sidomos nga pjesa vullnetare. Të nuk po e përfshi shumë federatën, mbase ka më... është pak më ndërlikuar të shpjegohet ajo situata e biletave, gjitha tyre, që ka marrë me gjitha të një vëmendje tek mediumet vendore, por kam përshtypje që pjesa e tifozeris, pjesa e drejtuzve, të hoteleris, cilë kam patur vazhdimisht punë për të pritur rreth 5000 sa u tha që do të vinë, nuk e di nëse është saksisht, nuk e kam numrin, besoj, nuk kanë ardhur kaq. Shumë pak, shumë më pak. Kanë ardhur më pak, por gjithsesi qendrën e Prishtinës për 3 ditët e fundit e ke parë të mbushur me tifozë anglez. Edhe mendoj që pjesa tjetër e segmenteve ndryshme të shoqërisë i ka bërë ball në mënyrë shumë kujdesshme. Kësaj ndeshje të një rëndësie të madhe. Kësaj ndeshje që për një shtet tjetër, po që se të kishen vetëm një ndeshje futbolit, po për neve ka qenë fest, ka qenë mirë njohje, ka pas edhe politik këtu, natyrisht, një respekt tjerë zakon shumë, ndaj atyre, po, absolutisht, unë po them një fest, edhe një mirë njohje ndaj miqve, cilët nga kanë dimuar, kur kemi qenë në një situatë shumë më të vështirë. Unë mendoj që testi është kaluar në mënyrë të jashtëzakonshme për pos pjesës organizative ku ka pas probleme. Siç kemi ndjekur edhe tek raportimet, kisha pak mundësinë pak momente më parë të qëndroj diskutoj me një drejtues një lokali, hotelerie. Tha 3 ditë kanë pritur anglezët, gjithkohës kanë qenë bashkë aty. Tash nuk e di unë cili është shpjegimi, mbase fatosi që ka jetuar në Londër një kohë din shumë më mirë. Por më tha, anglezët vetëm 2 vetë i pashë kishin patur bileta. Do të thotë prej gjithë atyre që kanë ardhur. Nuk e di tash nëse është pjesë e rekreacionit ose turizmit, shkohet në një kafenet të një vendi tjetër, siç është Prishtina, për cilët ndeshja, por është pak për keqardhje, kaq pjesë e madhe e tifozërisë lejon jashtë stadiumit. Që kanë pas mundësi me përcjell edhe në shesh, ka qenë një organizim ku bashkë me tifozët kosovarë që s'kanë ngrit të kemë bilet. Ka qenë mundësia që në secilin vend pjesë tjetër të përcillet. Po mendoj që ata e kanë kërkuar stadiumin. Sepse prandaj kanë ardhur këtu. Ka përshtypje të paktën. Nëse mund të ndërlidhem, mbase më apostrofoi i nderuari. Kultura tifozërisë... Po i përcjellë rregullat e kuvendit. Kom drejt replik. Veç flasim më shpejt, më shkurt që kemi dinamikë ta bëjmë. Po, po. Kultura... Se është kana... Okej, nëse nga ka rrë dhe shësjeri pak. Kultura tifozërisë angleze është të tilë. Më thonë, ata shkojnë për gjithdo vend botës, jo veç Prishtinën, në numërë matë masë e sa që kanë bileta. Qizmonë, po. Tifozëri atyre shkojnë për të përjetu
ndeshin jo vetëm stadium, ata e dinë që nuk kanë bileta dhe nisën. Domethën kjo dihet. Gruajt pas kam lidh tifozë më shumë se ti. Për zotin po. Nomin e pas ka von Prishtinë. Ajo vërtet është edhe Dardanit. Edhe Dardanit janë pjesa më e bukur e tifozërisë tonë, kështu që na duhet më shenjë edhe krenare me këto. Jo pse e kam gruan aty po s'ka lidhje. Jo, absolutisht ka përshtypje që më herët se kemi paramenduar të shohim dradën në pjesën e tribunave. Edhe kjo ishte bukuria edhe ndeshjes sot me. Jo, vetëm duam ndërlidhje me këto. Domethënë tifozëria angleze vin, domethënë tu e di që nuk e kanë. Ata i kanë shumë të qarta rregullat, ata ekzistojnë, aty ka lind futbolli, e din shumë sakt. Nuk ka të bëj kjo me neve. Ata vin vet, ata i kanë ato kartat e veta të antarësisë, e din sa sakt mujnë me marr bileta dhe sa s'mujnë me marr. Ata vin, nëse mujnë me gjetë një bilet ekstra, tash po them, në tregun e zi, ata futen, po nëse s'futen e shikojnë në pub, në qesh, kudo që janë. Kjo është tradita aty, ata shkojnë me bo qef, atë për ata futbolli është jetë e tyne. Tu e thonë këto, po du me lidhë se edhe Kosovartë, edhe ne, më thonë, tifos të Kosovës, Dardanë Shqiptartë, paka shumë jemi tu e shku atë rrugë. Ne, mune isha në Pëlzen, me pa lojnë me Qikin, më thonë, kanë metë shumë vetë jashtë, ata kanë arë, tu e di që s'kanë bileta, kanë arë me përkra Kosovën, ma kanë edhe të hoteli, duke brohorit për futbolista tonë, nëse mujnë me gjejtë nëjë bilet, po, sepse federata jonë e ka dhënë shpallin, nëse s'keni bilet, musunisni se s'ka kaqinsu, po, tifozëria jonë, më thonë, është një gjatë tjetër, pasioni i futbolit nuk ka vetëm në stadion, pasioni i futbolit është edhe në rrugë, edhe në shesh, edhe në hotel, edhe në pub. Okej, okay, para se të marrën, në regull, atëherë kam përshtypje që është pjesë e kulturës së tifozëve. Si do të qoftë problemi i këtyre biletave që është problemi i biletave ka qenë i madh. Problemi i biletave është një problem tjetër, pra nuk ka të bëjë me anglisht, kjo ka të bëjë me neve. Kjo është çështje organizative që duhet gjej adresën. Po vetë janë tjetër. Ulix, nëse don me komentu token e Torlani na e përmend, po mendoj na e dha mendimin e tij për ndeshjen apo don për imazhin me vazhdu temën që ishte e fundit apo po don me të detajet se po shoh që ke kom shkruar kogja shumë sepse ka shumë për më fol, domethënë për këtë cikël të garave, saqë mendoj pastaj do ta kalojmë tek ambasadën britanike. Patjetër, okay, atëherë po vazhdoj për imazhin sepse kjo është pjesa më e rëndësishme. Po besoj që po, detajet e ndeshjes, i tha Frimi, do thotë do ta rumbullaksoj shkurtimisht. Unë mendoj që rezultati nuk është real ajo që ka paraqit loja. Sigurisht që nuk kemi qenë ndoshta kundërshtar edhe aq i barabartë me Anglinë, por sot shumë ndeshje më dinitoze kemi paraqit se ato ndaj Çekisë. Sikur kishim luajtur kështu sot, që kemi luajtur ndaj Çekisë, sigurisht që rezultati do të ishte më pozitiv. Anglia është një kundërshtar shumë i fortë, por sot mendoj që ndeshja ka vendosur gabimet individuale. Singullin e parë, dytin edhe të katërt. Ndoshta e treta ka qenë pak më një aksion, mirë, po 8-3 gollat kanë qenë deri në minutën e 80 kemi qenë 0-1. E sidomos dy prej tyre që u bë gabim nga këmba e mbrojtësve. Është bë gabim aty vende ku s'bën bëhet gabim sepse ato ndëshkohen nga ekipet e mëdha, por në përgjithësi mendoj që gaboi edhe Anglia në Angli. Sigurisht, jo gjëra që ndodhin. Do të isha shumë më i lumtur sikur të përfundonte 0-1, siç ishte deri në minutën e 80, sepse ajo do të ishte një pasqyrë krejtësisht tjetër. 0-4 normalisht nuk është e kënaqshme, por në përgjithësi mendoj që Anglia sigurisht që e ka merituar fitoren. Do të ndalesha pikërisht te kjo pjesa tjetër më e rëndësishme. Përmendi miliona miliarda që ndoshta po ti investueshin nuk ishin shumë me dhon kësaj shtytje. Pikërisht. Si e she pjesën këtë pjesën imazhit. Definitivisht këtu mendoj që do të kisha dhënë pak më rëndësi më të madhe, sepse do ta kisha vlerësuar gjithë këtë cikël që ka ndodhur të garave këtë pjesën e parë, do të them se pjesa e dytë na pret me Maqedoninë e tjerë. Mendoj që Kosova përgjithsisht, nëse me një fjalë mund ta përshkruajmë, ka treguar një sukses jashtëzakonshëm. Në gjitha sferat, në gjitha fushat. Unë do të veçoja vetëm 3 aspekte apo 3 fusha. Ju mund të shtoni edhe 10 apo 20 tjera pafundësisht, sepse ka shumë për të folur. E para në aspektin sportiv, do të ndalesha. Mendoj që Kosova ka treguar një sukses jashtëzakonshëm, sepse ti grumbullosh kaq shumë pikë në një grup kaq të vështirë.
lirë, nuk është një punë shumë e lehtë. E kemi te kaluar Bullgarinë, e kemi te kaluar Malin e Zi, kemi arë në gartë drejtë për drejtë me Çekinë, lojën e parë kemi hub 2-1, kemi fitu, lojën e dytë kemi hub 2-1, dhe në aspektin sportiv, mendoj që kemi të regu sukses shumë të madhë. Në ranglisën në UEFA dhe FIFA kemi pasë ngritje të vazhdueshme, dhe matë madhe se çdo ekip tjetër që ka të regu, dhe kjo e bën që aspekti sportiv, në qëse kompletojmë në tanë si, të konsiderohet si një sukses jashtëzakonshëm. Aspekti tjetër, do të quaja më i rëndësishme, që ka fitu Kosova është aspekti diplomatik. Pse e them këtë? Këto e them edhe me kompetencë të madhe dhe me përgjegjësi, sepse e kam pa vetë se çka do të thotë si ka qenë Kosova në sytë e botës dhe në pjesën e diplomacisë para 2 vitesh dhe si është sot. Do të thotë sot për Kosovën folët ndryshe, sot për Kosovën bisedohet ndryshe dhe është një mendim krejtësisht jashtëzakonisht shumë më pozitiv se çka qenë. Pajtona me gjithë forcit këtu, sepse po t'i jepshim edhe milionat apo miliardat, absolutisht nuk do t'i arrinim të bënim kaq marketing dhe të ndikonim në forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës dhe fuqizimit të imazhit, mos them përmirësimit, sepse veç imazhin e kemi të mirë, po fuqizimit. Tani është shumë lehtë të deportohet në instancat më të larta shtetërore apo diplomatike, edhe nga ana jonë që kemi atë detyrë, por është shumë vështirë të deportohet tek populli i thjeshtë. Me këto ndeshje, me këto paraqitje, me këtë mikpritje, me këtë organizim, na kemi arritur të deportojmë tek pikërisht të ajo shtresa më e vështirë që është, tek populli. Ne gjithë e dim, Fatosi ka qenë në Angli, unë vazhdimisht për 10 vite, jam një them turisti rregullt i Londrës, e dim gjithë se çka kanë menduar për ne populli thjesht më herët, por jam i bindur prej sot e nesër se çka do të mendojnë për ne. Dhe kjo është një arritur jashtëzakonshme. Kjo nuk mund të paguhet, kjo nuk mund të arrijet ndryshe pas me sport. Dhe ajo çka gjithë ka ndodhë sot, ajo ka qenë një mrekulli. Mendoj që ne Anglisë ja kemi dhonë atë pritjen e merituar, shumë më pak se që meritojnë, sepse realisht ju jemi mirë njës. Mas Amerikës, mendoj që shteti më mik i Kosovës është Anglia, vjen Gjermania e tjerë. Prandaj, faleminderit Zotit që na u dha mundësia që ta përjetojmë na këtë ditë dhe një shteti mik i cili na ka ndihmuar kur mas shirtimi kon. Ta falenderojmë në të formë, një formë shumë modeste, po shumë domethënëse. Pse domethënëse? Për Kosovën do të raportohet ditën e vazhdim sa gazetari ka ardhur nga Britania e Madhe. E po ne ditën e vazhdim të përgatitën në vazhdimsi kronikat e gjitha. E po ne se si raportohen sot mediat britanike më transheshme. Po çka do të raportojë nesër do ta shohim edhe atë. Po një simbolik e jashtëzakonshme. Shikoni, shtetet serioze dhe shtetet që kanë traditë e çmojnë jashtëzakonisht shumë himnin e tyre. Dhe simbolika dhe gjesti që është bërë sot me rastin e intonimit të himnit të Anglisë, ku jo ngritet flamurit të Anglisë, tjeni të bindur. Nesër do të jetë top temë e mediave botërore. Dhe unë jam i bindur këto, e flasën në aspektin diplomatik. Sa po të kthehem në Zagreb, shpejt dhe shpejt ta filloj detyrën si ambasador në Regjis, veç e para e ndrove, tani më është veç e zyrtar, veç ka me qështje. Urime për ndryshe. Faleminderit, është qështje ditës kur do të filloj. Unë e di që do tjetë top tema e kësaj, sepse nuk ka ndodhën diqka. Dhe mendoj që për të rrëmbullaksuar këtë pjesën diplomatike, Kosova në këtë cikl ka arritur, do më thonë, një fitore shumë të madhe, dhe kjo sigurisht që do t'i shpërblet. Edhe treta shumë shkurt, se është shumë rëndësi, shumë shkurt, ne kemi fitur me këtë cikl të garave, kemi fitur një solidaritet të jashtë zakonshme në mes popullit vetë mrenda, dhe ngritjen e ndjenjes kombëtare, por edhe dashuris ndaj shtetit Kosovës. Pse e them këtë? Sepse dashuria ndaj flamurit, dashuria ndaj himnit, unë mendoj që me këtë cikl eliminator është rritur në nivel që nuk ka qenë më përpara. Njerëz kanë di knaci, njerëz jo përqaf me njëni tjetrin publik edhe pa njof njëni tjetrin, dhe më thonë në një kohë kur dominohem nga temat shumë negative, kjo i ka bashkuar popullit. Jo bëm pritje e përmende modestet, shojmë nëse ju ka pëlqy anglezve, britanikve, Andi ka ofër dikë nga ambasada e Britanis, ja kalujem me njëherë linjën atje. Andi, të lutem intervisto atët që ke ofër. Andi, për shëndetje për ty, Emanuel dhe Maki, pra
Kosova faktikisht Prishtina këtë ditë ndoshta e quajtë edhe më do të them është shndruar një metropol, ka pasur vizitorë më shumë se çdo herë tjetër, sheshet ka qenë të mbushura atje dhe sot gjatë gjithë ditës madje vazhdon festa ende në kryeqytet, por unë ngjendëm në një pjesë jashtë ndoshta kryeqytetit të Prishtinës ku kam nderin të kem afër zëdhënësin e ambasadës britanike të Kosovës zotri Samuel Pierce, me të cilën do të ndajmë pak emocionet të cilat i ka përjatuar edhe ky vet, por edhe populli anglez për vizitën historike që e ka bërë këtu në shtetin tonë. Përshëndetje dhe faleminderit për kohën zotri Pierce. Atëherë përshëndetje, mirëmbrëma. Faleminderit. Atëherë ishte me vërtet sot një ditë historike për popullin tonë. Vizita e kombëtarës angleze është kombëtarja më e madhe që ka shkelur ndonjëherë në tokën tonë. Si e keni përjetuar, si jeni ndjerë ju në këtë vikend, do ta quaj ashtu në Kosovë? Gjatë fundjavës kam shijuar atmosferën jo vetëm në stadium sonte, por edhe në qytet, në qendër të qytetit. Ishte një atmosferë e mahnitshme, dhe më thonë. Jemi takuar me tifozët anglis. Mund të them se të shtunën është luajt një ndeshje mes tifozëve të anglis dhe të Kosovës, Dardanët, dhe më thonë. Që rezultati ka qenë 9-1, do më thonë, kanë fituar Kosovarët, por jam takuar me këto tifozët anglis edhe kanë shijuar shumë miqësinë, do më thonë, me tifozët e Kosovës. Për mua ndeshje e sotme është simbol i optimizmit, simbol i pozitivitetit, simbol i solidaritetit mes këto dy vendve. Do t'ju desha t'ju pyes pak për reagimet, cilat kanë qenë reagimet këto ditë edhe pas ndeshjes edhe para ndeshjes në Britaninë e Madhe, në Londër, sa kanë qenë ata të befasuar ose të kënaqur me pritjen që është bërë kombëtarës të madhe? Unë personalisht nuk kam qenë befasuar me mik pritjen që është dhënë tifozëve të anglisë, sepse jam mik i Kosovës, jetoj këtu për dy vite, do më thonë e kam pritur një mik pritje të tilë, por jam shumë i kënaqur që gazetet në Angli kanë raportuar këtë ndeshje me një fjalor mjaft pozitiv, do më thonë. Një nga gazetet më të mëdhej në Angli, që quhet The Sun, ka pas si titull, dje më duket, Kosovo, do më thonë në gjuhën angleze, por me një shkronje O, zvendësuar me një zemër, po. Pa të shumë, ajo është një gjë jashtëzakonshme për ne të shohim në ballinën e dhe sa një foto të tillë, po është edhe shallën se sonte e ke të ndarë në dyshe edhe Anglia edhe Kosova, sa ndoshta ja u ka marrë zemrën Kosova gjatë këtyre dy viteve që jeni këtu. Dhe më thonë, raporti mes Kosovës dhe Anglisë është një raport i gjatë, është lindur në kohëra më të vështira, por sot, edhe këtë fundjavë në tërësi, dhe më thonë, ka qenë një mundësi për fest, për gëzim, edhe unë bashkë me ambasadorin tim që ka qenë në stadium, kemi edhe shumë nga stafi ambasadës kemi shijuar ndeshjen maksimalisht, do më thonë, ishte një kënaqësi për ne të gjithë, pikërisht ambasadori Nick Abbott. Kam qenë në stadium bashkë me djalin tim, që është 6 vjeç, Frederik. Duhet të them se jam, në fakt, më duhet të falenderoj një nga stafi ambasadës, Silva Fetahu. Është një kolege shumë e mirë që ka punuar për vite, për shumë vite, për përmirësimin e marrëdhënieve mes Anglisë dhe Kosovës. Ai më ka mundësuar, dhe më thonë, praninë në stadion bashkë me djalin tim. Dhe më thonë, atmosfera në stadion. Po, brenda stadionit ka qenë mjaft familjare, mund të them. Edhe kam parë në fund të ndeshjes një baner me fjallën faleminderit, që për mua ka simbolizon
në mënyrë shumë të thjesht mesazhi I fundjavës. Pa të shumë komentarja juaj nuk është se është pritur do të jetë shumë mirë në disa vende në këtë grup, si kurse në Bulgari ku kemi pasur probleme me racizëm, po ashtu edhe në Malin e Zi dhe për atë arsye ndoshta mikpritja e Kosovës edhe e ka bërë të përshtypjen e madhe që në punë të populli juaj në Anglisë. Si e vlerëson edhe njerë gjithë këtë ja dhe sa I përket ndeshjes tashmë kombëtarja juaj është kualifikuar në Evropian ne kemi mbetur për momentin jo jashtë por ne kemi edhe një mundësi dhe sa ke dëshirë që ta shohësh Kosovën edhe në kampionatin Evropian të vitit 2020 besoj se ende keni shanse të mira do të thonë në playoffs neve kualifikimin e kishim siguruar për para ndeshjes, por rezultati do të nëndimoj shumë për shkak se përsa I përket pozicionimin në grupin në 2020. Për temën e racizmit, mendoj se ne të gjithë, do më thonë, duhet të luftojmë vazhdimisht kundër racizmit, edhe ekziston kudo në botë, por shembulli I Kosovës këtë fundjavë është shembulli për botën, do më thonë, në mënyrën e sjelljes e tifozave, atmosfera miqësore në stadium, atmosfera familjare, unë isha shumë rehat me djalin tim në atë stadium, do më thonë, rrethuar me miq. Okay. Faleminderit atëherë zoti Pierce për kohën që keni ndarë për të qenë sonte me neve dhe sigurisht ju urojmë shumë suksese Anglisë në kampionatin evropian të vitit 2020. Faleminderit. Nëse keni diçka për të shtuar në fund atëherë. Vetëm duhet të falenderoj Kosovën për mikpritjen që ju keni dhënë tifozët dhe lojtarët e Anglisë. Jemi shumë falendirues për këtë falendirit. Falendirit. Atëherë, Emanuel, me këtë mesazh të sinqert nga Zoti Pearson, e rikthej linjën tek ju. Faleminderit shumë, Andi, për këtë intervistë që realizove. Megjithatë, morëm edhe një përgjigje nga ambasada britaneze. Mm-hmm. Na falendëruan për mikpritjen që I bëm. Trajner, si ishte mikpritja sipas jush? Edhe përveç kësaj, si ishte paraqitja e Kosovës në fush? A është dasht, nëse jo jashtë fushës, në fush, a është dasht me qenë më luftarak? Po nisa për kësaj të fundit, po, në fush do të me qenë më luftarak. Dhe me thonë, me lagje, kur kemi luk, kemi pas pak një varego më të fort. Në asë një mënyrë... Me vlozën I nga për lop? Me lu, po, me lu në mirë të ndyta, po këta dion, mirë po, me pas një dëshirë më të madhe, një angazhim më të madhe, një agresivitet më të madhe, për me më poshtë njërën për komtore më të mdoja në botë, do më thonë, duke duhet me egzistu. Duket që jemi përkushtu shumë të mikpritja pas taj këtë pjesën profesionale. Nështë edhe ajo ka mujtë pak me ndiku, për ndryshe, gjithë shka ka qenë perfekte soj për këtë kësoj, sidomos e potencu gjithë mediumet. Njëra ndërto, edhe unë ja kom do një intervjist Daily Mailit para 3 dite, do më thonë, që shumë jehon të madhe I ka ndonë që e përmenet gjithë mos të përseriti fjarët që a kenë, po unë mendoj që ja ka përmisu imazhin Kosovës një farë mënyre jashtë në politikës. Po e marrë me mend edhe titullin që do të vendos Daily Mail për Mail Online tha apo Daily Mail? Daily Mail, titullin për të vëllatë, The Special One from Kosovo. Do me thonë, për me rumbullaksu këto... A do të kishte pëlqyrë këtë titull? Jo. Do t'i përnë të qërejtë në rinjë, përse... Pra, nëse është titull... Pra, nëse është titull që ta kam vendosë, këtë gjendim po t'i diko. Parimdur. Për kompliment. Si klopja, firme. Normal one. Normal one. Sakt. Me përmbyllë, do më thonë, se përket imazhit edhe pritjes të anglezve, përveç asoj të aeroportit që përmeni Fatosi, e unë shumë a me qef edhe me imponu një pritje komtari, kësha vesh ato vojzat me tesha komtare. Do më thonë, ishtë duk
Shumë bukur. Mami, nëse ka organizuar aeroportin do i veshte me tezha kombëtare të Turqisë. Do të bëj skandal. Jo, ashtu, ashtu Stambolli vesh. Nëse e ka organizuar. E ka organizuar. Rregull, rregull. Okej, unë nuk kisha dha, unë nuk kisha dha. Po mos e exagjeroj. Atë temë se nuk mos e jepni hapësirë duhet me kandusak. Nuk është që e meriton. Po po po. Sepse po besoj gjithë pjesa tjetër e ka dominuar këto edhe ajo. Edhe diçka, mos hapni. Anglezët janë, domethënë ultrasit huligant kanë lindë prej tifozëve anglezë. Shet kanë qenë fatin vukë. Do me thonë, jo në edhe këtë qytetin. Po, po përveç, me, në kuptimin, që... në kuptimin nuk ka pas shumë thirrje dhe nuk është... Jo, jo, jo. Zakonisht ata ku të shkojnë, po ndërmjet vetes as kishin pas vetë të tjerë. Që shkojnë edhe nuk që kalojnë pa incidente. Do me thonë, janë vazhdimisht dehur, shkojnë për muar këtu, që besa kanë shumë arrogancë brenda vetes, po këtu e kanë kuptuar që çast shumë janë të mirë pritun, sa që nuk kemi pas probleme gjatë kohës. Tokia, nuk e di është lajmi mirë ose lajmi keq. Si po për ta, këtë vështrimin e tyre. Këtë vështrimin e tyre. Nëse janë ata ultrasit tifonët, ata e kërkojnë ato. Se kalon mongu, falë, se ata kërë kanë pas që kërkur së pingus, për i donë, për i një pletë, në rrejnë me zveti ata. Po, edhe kanë qita për më lefit. Po, e kanë qita. Më shë rrejnë me zveti në fundon dhe këshë rrejnë vetën. Për fundimir duhet... Do i bja një shmi shok atë aldojnë, a? Jo, është për tjo, për du me shtu. Jo, e kanë ato pjesë e kësaj organizimi ty në është pjesë. Do të konsideroj që është pjesë e rekreacion. Po, ato që shumë të rekreacion. Jo, nëse mund... Jo, kërja voj tik gjitha gjona që i kam bo gjatë ultimit, i mungën e jo. Oke, a shojmë kronikën për rasin që po vlasim se që ka ka ndodhur me stifozve anglez edhe këthejmë i prapë në studio. Dardanët dhe Treluanët së bashku në Prishtinë. Disa orë para ndeshës Kosovë-Angli, tifozët e dy kombëtareve janë parë së bashku në sheshet e kryeqytetit tonë. Anglezët janë të impresionuar me mikpritjen e kosovarëve. Oh, fantastic. Says if you've got English flags up, you've got është fantastike. Ka flamuj të Anglisë dhe Kosovës lart. Kosovarët na kanë dhuruar mirëseardhje të madhe. Prandaj jemi të kënaqur që jemi këtu. Të gjithë kanë qenë miqësor. Është e pabesueshme. Oh, it's lovely. I love the way they've got all the England flags. Është shumë bukur. E dua mënyrën si si kanë vendosur flamujt e Anglisë. Ka flamuj të Kosovës edhe të Anglisë. Prandaj është shumë bukur. Të gjithë na përshëndesin. Është shumë atmosferë miqësore. 3-2 to England. 3-2 për Anglinë, do të ketë shumë gola, sepse njëjt ka qenë kur kemi luajtur në Southampton, kështu që do të ketë gola. Në anën tjetër, dy tifoz të Kosovës të cilët kishin fatin të siguronin biletat për ta përcjellë kombëtarën në stadion, e mendojnë ndryshe rezultatin e këtij ballafaqimi. Po, një barazim do të ishte e bukur për sonte. Besoj që 2-1 për Kosovën. Të njëjtin fat për bilet nuk e kishte basketbollisti i Prishtinës, Jonathan Wade, me gjitha të do të apërkra Kosovën kudo që është e nevojshme. Do të përpiqem të hyj në stadium, nuk kam siguruar bilet, por do të përpiqem të hyj brenda. Nëse jo, atëherë do të jem këtu jashtë me këtë atmosferë dhe njerëzit. Parashikimi i rezultatit, 2-0 për Kosovën. Let's go 2-0. Kosovo, baby. All the way, Kosovo. Për mirë se ardhin dhe respektin e madh të kosovarëve ndaj anglezëve, disa e kanë konsideruar si të tepërt, por Bardhol Meta ka një përgjigje për ata. Po, respekti nuk është asnjëherë i tepërt. Unë i pasë disa komente që mu do këtë ma tepër, kur dojnë, ka qenë Mirko Gashi, një poet i madhë këtu një bohem në Prishtinë, thoi ke kur pol që njës palidhje, që ku ta është ta që popolin palidhje për respektin e tepërt, thoi ke moje mira në për tala, në kala blak që i hitë budala. Po dojnë më ranë sy. Në fakt në em të e bu një sanë qëtë qyshëm, shteti ka dhonë miliona euro, nuk ka rritë me bokit reklami. Meta pastaj u pajes me rekuizita të lojës tek një shqitës turk, i cili kishtë ardhën nga Stambulli në Prishtinë. Yes, I come from Istanbul. Kam ordhur nga Stambulli, jo vetëm për këtë lojë, por për ta vizituar vendin dhe të shes diçka. Mendoj dhe shpresoj se Kosova fiton. Kosova vit. Fatos, apo i bje se është humbje, po mënaj, apo i bje në këtë ras që kjo humbje është fitoria më e madhe? Po, mund të thuë se ata që në të menqër e thonjë gjithë humbje është fitore nëse nëzjerë mësime nga jo. Edhe në këtë rast në aspektin sportiv futbolistik besoj që duhet shumë të analizojmë si kanë qenë dy humbje radhazi. Ne kemi pas 14-15
lojë pa humbje, e mandej tash e kemi dy, e kemi di që dhe zhenë kjo, kjo i takon selektorit federatës me u marrë me këto. Më starojmë që vetë Kosova, mendimin e selektorit, me ato që kemi falendru shumë për punë e ti, e ka ngritë steken lartë, edhe atë steken që ka ngritë ai vetë, me futbolista tash duhet të mbaj, pra edhe ai, edhe për mars, edhe për në të ardhmen, edhe kushdo që tjetë, duhet të shtëngohet mirë, se Kosova ka ambicje ma të mdoja se për para. Për tani nuk kemi... Ka ndryshu perspektiva e Kosovës nga vetë ne, për edhe nga tjerët. Nuk na në qmojnë, edhe ne vetë kemi kërkesat mdoja. Ajo që deshta vetëm e shtu, sa për këtë ambasadori që ka tha dhe për punën e imazhit, është se edhe disa kritikë dhe hejtera të rrjeteve sociale që kanë folë për një mikpritje. Në nazire për komunikimi, po, e ambasadës. Disa, po, po, për aeroportin, po. Jo, s'pë du me folë për ato, po, ka pas disa okay. Komente si që do, për çdo gjë që kemi komente në për rrjetet sociale. Kjo mikpritje është bo me qëllim për Anglin, pra e ka pas një fokus ma shumë se loja, nuk është vetëm loja, nuk është vetëm mikpritja e një komtare që ka armin, që ka është fitu se kampionatit botënor. Ka mujtë marrë dhe Brazili, nuk e kish pas këtë trajtim nga ne, kjo është e bom me qëllim, duhet t'a di njerëzit, e ka bo edhe gjithdo qytetari thjesht, me të njëjtën arsye edhe ne që kemi qenë pjesë organizimit, se mediat angleze, futbolistike janë më të fortat në botë. Ato e bojnë punën që nuk e bën diplomacia. Story që i bëjnë, është pra, Anglia e ka specifikën e vetë. Ka mujtë me ardhë edhe Amerika me lujtë futbal, që nga kanë dimundë është të marrë shumë politikisht, por nuk e kish pas këtë drive, këtë ta themi, këtë relevancë futbolistike edhe mediatike, si që ka Anglia. Pra ndaj, ata që nuk e kuptojnë këto, mund me thojnë, për çka i bëtë këto, s'ka pas, ndoshta nevoj me dhonë 5 lule, për 2 lule, ku di une këti, si banalitete, po nuk e kuptojnë relevancën e mediumeve angleze, futbolistike, që e kalojnë për te i futbolit, për te i sportit, e shkojnë në politikë. Ne kemi pas historie për Kosovën, edhe në Southampton, edhe sot, marë shumë se gjatë luftës Kosovës, ndoshta me një gje. Edhe më stvolim për rjetët sociale, qytetartë anglezë që kanë orë të fansat, që ka kam pustu, vetëm ata që ka kam pustu, ajo është një historie vërtet. Edhe për përfundoj se spesgati, Harry Maguire, lojtari anglezë që ka lujtë sot në Kosovë, e ka pustu në Twitterin e vetë, Kosovë, it's been a pleasure, Kosovë ka që një knasi, falimderit shumë për mikpritjen e fantastike. Beautiful country, një vend i mrekullueshëm, lovely people, njerëz dashtun. Të dashtun, good luck in the future. Mendoj që ja ka vlejtë. Më dhe fundi ka vendos flamurin e Kosovës. Flamurin e Kosovës me një zemër. Absolutisht, pra, kjo është... Do më thonë, këta nuk e bojnë njerëzit për kurtazi, e kupton, e bojnë jo, me ndojnë vërtet. Unë mendoj që sinqerisht të thëmë... E kemi edhe një lidhe pas si po, të përfundosh. Kjo që ka ka ndosot nga tifozeria, po dhe nga gjdo qytetari në do, është nderi më i malë që një qytetari ka bo vendit vetë. Nuk ka të bëjë me servilizëm, nuk ka të bëjë me kujdes, po është një nder edhe një obligim qytetar që është mirë njohje. Absolutisht mirë njohje, gratitud, por njohje. Jo, është dy gjëra strategji. Dy gjëra janë këtu të shëtuar. E para është mirë njohje për ato që kanë bë, por edhe strategji për afatgjatën e të ardhmen, sepse pi bën der vendit ton dhe pi jep mundësi mu pasqyru në miliona njerëz për ato që kanë ndosur sot. Kjo është nderi më i madh që është bërë vendi tonë, prandaj këtu e meritojnë një falënderim të jashtëzakonshëm me gjithë ata të cilët çfarë do forme kanë kontribuar që kjo ngjarje sot të jetë ngjarje madhështore. Sigurisht për pjesën tjetër sportive, pajtona që ndoshta kemi humbur ndeshjen, por ne duhet që fillojmë gradualisht të mendojmë pak më afatgjat, long term. Domethënë nuk mund të shikojmë sot për nesër. Mund ta humbim një ndeshje, siç thuhet ajo, mund ta humb këto një betejë po luftën jo. Edhe kjo është domethënë fitore në aspektin afatgjat. Çka sikur të kishte ndodhur sot ndonjë gjë që nuk na kishte pas hije, atëre humbja e Kosovës do të ishte shumë afatgjate. Po e marr vetëm një ndërhyrje, deshë ta bësh lidhjen. Po. Kemi momentalisht një lidhje të drejtë për drejtë të cilën do e realizoj kolegu Naim Selman. A i ndodhët pran kryetarit Federatës Futbolit e Kosovës, Zotëri Agim Ademi, cili sigurisht që edhe a i do të najep mendimet e ti në lidhe me mikpritjen që Kosovarit i bën përfaqësuesës së Anglisë, por gjithsesi edhe për paraqitjen e Kosovës në fushën e bletë. Naim, nëse po më dëgjon, linja për ty. Duk si po të rrenë perfekt. Falim derit.
Faleminderit shumë dhe përmendet atë që Hakim Ademi është ndoshta njëri nga njerëzit që e din më së miri atë ndjenjen e brendshme të asaj si kanë kalu kombëtarë anglezë dhe pjesa tjetër e stafit anglez, por të gjithë mysafirët në këtë shfaqje të sotme. Atëherë përmendet edhe ju, jam këtu pranë kryetarit të Federatës së Futbollit të Kosovës, Hakim Ademit, për diskutuar më shumë rreth kësaj sfide, mund të them ndoshta historike të Kosovës kundër Anglisë. A mund të themi ndoshta në gjuhën angleze mission complete sot? Po, lirisht mund të themi se përveç kësaj ndeshje sot përfundoi edhe një kompeticion i cili ka qenë kualifikues evropiani, ka qenë ndeshja e fundit sot. Dhe marr përgjithsisht unë e klasifikoj në një organizim perfekt shumë të mirë dhe një imazh shumë të mirë të Kosovës dhe të shtetit, sepse sot u zhdon mesazhi më i rëndësishëm për Kosovën dhe për popullin ton, për vetë faktin që jemi treguar me shumë klasë, me shumë kulturë, po ashtu me ekipin organizativ perfekt, të gjitha organet UEFA-s dhe FIFA-s, të cilat kanë qenë sot dhe mahnit në organizim, po gjë e tillë i kanë ndodhur anglezëve të cilët nuk e kanë pritni. Duke pas parasysh që në këtë pjesë të Evropës apo në Ballkan kanë hasë në shumë problematika të ndryshme të racizmit dhe të formave tjera, të na ka ndodhur diçka tjetër, gjë që mund të them lirisht sepse po e citoj disa fjalë të tyre pikrisht të udhëheqës së Federatës Futbollit Angleze, ku thonë se ndodhë ndë njëherë që edhe në shpinë tonë nuk hasëm në kasmik pritje sos në ndodhë neve sot në Kosovë. Pra, këtu i kemi ndonë dy mesajë. Një mesajë ka qenë i futbolit, i një organizatet futbolit, një federatë në fakt e cila është jashtëzakonisht e organizuar, dhe një falenderim për anglezët, për shtetin e tyne, ma shkurt për legislativën atërshmë që ka qenë një kryeministër jashtëzakonshëm për vendosjen e Kosovës dhe për ndihmën e ti, është Toni Bleri që li ka bërë për shtetin tonë dhe për pranimin tonë. Po ashtu ka qenë një generali që li për herë park në Kosovë ka shkel në kuadrët e NATO-s, General Jackson, që li ka qenë anglez po ashtu. Dhe natyrisht edhe për njerëz tonë që jetojnë atje, besoj që kjo do të ketë një imazh dhe do të ketë një përkraje edhe më të madhe për ta, për faktin, apo mund të them një dashni më të madhe për ta nga popullata, për faktin që kemi shumë njerëz atje të cilët janë të sistemuar në Angli dhe shumë njerëz që ju kushdon mundësia dhe ju e kanë tregu duke qenë edhe njerëz publik, siç janë këngëtarët tona të mënjoja Rita Ora dhe Dua Lipa, po ashtu edhe futbollistët tonë të cilët janë siç është Gjaka Shaqiri dhe Celina dhe Nuhiu, Hadërgjonaj dhe të tjerët, të cilët faktikisht tani më e kanë, besoj, ata e kanë bo imazhin e vetë me veprimtarin e vetë, por tani kanë shumë matë përzemër nga publiku nëse thonë jemi të Kosovës. Pra, përveç kësaj, aspektin e futbolit, menoj që kombëtarja jonë është rritë dhe ka bo rritje sot një vjetë, ne kemi luajtur me Azerbajxhanin. Në fakt na kemi fituar, po me këtë rezultat që sot humbëm, por loja ka qenë diçka diferente. Besoj që sot është pa një klasë tjetër e lojës, një rritje, pas çka se ne kemi luajtur me Anglinë me fuqinë më të madhe të botës tani për tani dhe me një ekip perfekt dhe me lojtarë të cilët luajnë në për ligat më të mëdha, sidomos në ligën e tyre dhe janë edhe në vendet e tyre janë më të mirët të mundshme dhe më thonë që janë sot për sot. Dhe unë menoj që Anglia do tjetë pretendentja kryesore për Evropë, edhepse loja sotshme nuk mu më duket që nuk është e barabart me rezultatin që është bënë në ndeshje, sepse mu më duket rezultatin lartë për lojën dhe për klasin që kanë të regu lojtare tonë. Sidomos, për klasin dhe thjesht për krajin asë të madhe, asë të dinitetshme që e kam bërë dardan të unë, që të cilët janë t'jash zakonshëm dhe jo që e them unë, por sigurisht besoni që në përgjith Evropën, botën, sa ne marim lavdata për futbolistë tonë dhe për lojën dhe për ngritjen tonë të Federatës Futbolit, të kombëtarës tonë, të ngritjesh të jash zakonshëm për një kohë ka shkurt, por është shembull i maj miri në Evropë dardanet të cilët vërtet janë shembull dhe janë ajo pjesat të cilët mund të vinë dhe të mësohen të gjithë tifozërit tjera të cilët janë me vite se si duhet përkrahet një kombëtar tyne dhe si duhet të respektohet kundërshtari tjetër. Kryetar,
Kombëtarja e Kosovës pësoj humbje në fush, po para kësaj ndeshje ka qenë në ballinat kryesore të mediumeve më të forta në Britani dhe është bërë një promovim jashtëzakonshëm në arenën ndërkombëtare. A është futbolli ambasadori ose kombëtarja e Kosovës a është shëndru në ambasadorin kryesor të promovimit të Kosovës jashtë vendit në arenën ndërkombëtare? Po, sigurisht humbjen e psuam, bile fatkeqësisht humbja e parë është në stadionin Fadel Vokri në Prishtinë, por do të kemi parasysh si përveç kësaj ngritjes dhe lojës bukur që u bë, Kosova gjithmonë luan pa 3-4 futbollistë më të mirë, si në rastin e sodit, do më thonë të cilët janë të lënduar. Natyrisht që është bë imazh i shtetit dhe ambasadori më i mirë i shtetit, tani mos e ju e dini, vetëm lojën e më parshme që kemi luajtë në Southampton me Anglinë, 3 ditë, një ditë para ndeshës, ditën e ndeshës dhe një ditë pas ndeshës. Kosova ka qenë emri më i përfolur të gjitha rrjetet sociale dhe mediumet të botënore dhe evropiane. I njëjta gjë ka ndodhur tani me organizimet tona të Dardanëve bashkarisht që kemi bërë, po sidomos të Dardanëve dhe të gjithë popullit, të gjithë gastronomisë tonë, lokaleve të ndryshme të cilët kanë qenë të mirë pritun dhe që ajo ne e kemi traditë pritja dhe që e bëjmë ne në stilin tonë, i ka mahnitë dhe anglezë, sepse ne më varësisht që që kemë punë, pa varësisht që kemë punë, po kom dëgju në përshëm vena që edhe kanë përsërit anglezë dhe si nuk në kanë lonë as me pagu kur gjokës, dhe që kjo është një diska që e ke ose se ke dhe shqiptarët e kanë gjithmonë qëfar do pozitë e si onë, sepse jemi mirë një përves kësaj, futbolli banë që ne të afirmohme edhe më shumë, ne të bojmë një gjotë që shteti faktikisht nuk është që së në banë, po duhet me një shumë ose ku me ditë sa mjetë, sa njës duhet të shpenzohet, duhet bëhen për me bëhen një imazh të tilë dhe jakta djemë të futbolit të ekipit tonë nacional, të ekipit tonë kombëtar, për në bëjnë krenar, përveç që për në bëjnë neve krenar dhe për në gëzoj neve dhe e kanë ngrit një moral ose e kanë ngrit një adrenalin të jashtëzakonshme të këj popullit qëli jashtëzakonisht pidon dhe jo vetëm të popullit më barë, por të gjitha edhe institucionet edhe ju edhe të mediat dhe të gjithë, dhe më thonë sepse për të arrit një rezultat duhet me pas në kompaktësi se cili segment apo mozaikun e bojnë se cila pjesë. Dhe edhe ju e një pjesë e mozaikut dhe unë menoj që se cili e ka një pjesë të suksesit, edhe të këti imazhi që përja kryojmë shtetit, po edhe të kësaj kombëtare që po bënë rezultate. Pra ndaj, mund të them lirisht që futbolli është për momentin është krenaria jonë dhe sigurisht që duhet vazhduar me këtë krenari dhe naturisht edhe me përgjithësi. Njëra der e ëndrës na është mbyllur tash me përfundimin e këtyre kualifikimeve, po shpresa tash orientohen ka Liga e Kombeve. Me kompletimin e kombëtarës, me kthimin e gjithë futbollistëve të lënduar dhe mungesave që kemi pas deri tash, a jemi realisht pretendent në Ligën e Kombeve për ta kaluar dhe për ta realizuar këtë ëndër që kemi? Sigurisht, ne jemi me fat që kemi këtë ekip dhe që kemi kriju këto dy mundësi. Dhe kjo është mundësia e mirë shumë dhe prandaj ishëm shumë afër dhe unë e them kështu që 18 minutat e parë, po flasë për që ki, 18 minutat e fundit neve në ndajten nga andra ose nga kualifikimi, sepse nuk ka pas kur gjotë sigur të prapë edhe me Anglinë, por gjithësësi kemi qenë me një komë si thujt në Evropian, dhe është shumë mirë që kemi mundësin tjetër, kjo ka qenë një eksperiencë e mirë, për të përgatitur dhe për të pa, do më thonë që mund të hasim në lloj-lloj kundërshtarësh dhe tani të jemi shumë atë pjekun, të jemi shumë atë koncentruar dhe sigurisht që të gjitha mungesat që ne i kemë, gjitha aspektet do të sanojmë tani, do të analizojmë shumë mirë, në një afat shumë të shkurt, sepse marrë si është nesër për ne, dhe sigurisht që nuk e lëshojmë mundësinë e dytë se po na don edhe fati, është kryer mentaliteti fitusit, dhe nuk ka gjë më të mirë për të gjithë popullin tonë, sidomos për ne si mirë me këtë punë që ta kualifikojmë në Evropianin e parë të pjesëmarrës Kosovë në Evropë. Pa dyshim, në fund nuk mund të flasim edhe për njeriun që ka fillu me të madhët pëlqejet nga të gjithë, është përzjedhë si Bernard Shalan. Ai e ka edhe aventurën në Ligën e Kombeve, po a keni mendu për vazhdimin e bashkëpunimit me të edhe pas përfundimit të Ligës e Kombeve dhe pas përfundimit
këtij cikli të kombëtarës së Kosovës? Sigurisht, Beran Shalland është njëri më meritorët për rezultatet që i kemi dhe po ashtu ne gjithsesi kemi biseduar, do të bisedojmë. Unë mendoj që Beran Shalland sigurisht do të pensionohet në Kosovë. Dhe jo që e ka edhe një pjesë të kontratës dhe e ka edhe ligën e kombe, por sigurisht do të vazhdohet në të gjitha format dhe mënyrat kudo që ajo shef veten e gjen veten në mënyrën më të mirëtmëshme, edhe ne do ta mbështesim, do ta suportojmë atë dhe të gjithë ekipin deri në realizimin e kësaj ëndre, sepse e kemi filluar me të dhe do ta vazhdojmë dhe besoj do ta realizojmë, edhe pse ne jemi të vetëdijshëm që reprezentacioni ka ekzistu prej fillimit ose prej ndamjes, prej formimit të Federatës së Futbollit në ato kohra dhe në kontinuitet, por tani ka ardhë fryti dhe tani ka ardhë rezultati me një ekip e cila është për ne, me thonë drejten, duke pas parasysh kualitetin e tyne, besoj që do tjetë ekipi e cili do të bëj bujnë në Evropë dhe më largë. Kryetar, faleminderit shumë për kohën, e dim që është vonë, po ka qenë një ditë festive sot gjatë gjithë kohës, u dash në ta marë pak kohë, ndërsta është koha për përpushuar pak. Ja, sigurisht me knatësi se tani jëmë relaksu, pas aty në gjithë, me thonë drejtë, presionëm që kanë qenë në të gjitha aspekte, sepse nuk e kemi pas letë organizohet një ndeshje me Anglinë, duke i pas parasysh gjitha rrethona që jëmë boju, falenderoj shumë dhe i përshëndes ata në studio Musafir të juj dhe udhëheqit e emisionit të sonshëm, natën e mirë dhe miru pashur në mars, me përgjithësi dhe me krenari. Faleminderit shumë. Atëherë lidhin ja u kthejmë juve Emanuel dhe Maki, e presi marsi nxehtë. Do të thotë përshëndetje prej neve. Shumë shpejt do ta kemi në studio, sepse marsi është larg. Okej, duket që kushtrim para se ta kalonim lindjen kishte diçka më rëndësishme për të na treguar se përket kërkimit në motorin e kërkimit Google. Po, motorin e kërkimit Google po tentoj vetëm me fjalën Kosovo. Nëse është njëhet ndërkombëtarisht. Vetëm Kosovo dhe Serbs. Po, vetëm Kosovo. Kërkimi Kosovos e nxjerr në plan të parë gjithë mediumet britanike. Pra mediumet më me nam të Britanisë, nisur nga Guardian, tek Sky News, Sun, BBC, Independent, Sky Sport, madje po mdalin edhe të Irlandës, që mos të shkaktojnë ndonjë problem politik atje, së është problem, të Irlandës, Republikës Irlandës. Dhe kapen shumë segmentet ndryshme për cilat shtetet në rajon, ose vendet cilat janë ndeshur me Anglinë, shtetet cilat janë ndeshur me Anglinë, kanë bërë ose të lashën, ose nuk kam ditur të respektojnë, ose nuk e kam patur një marrëdhënie të ngrohtë me Anglinë në këtë situatë. Ja, një, ajo që fa bëri më shumë të bujë, së fundmi është problemi që ndodhin Bulgari me racizmin. Thëtë, welcome bro, England's reception in Kosovo, very different to recent game mirrored by racism dhe ku e diçka në Britani. Thëtë, është e kundër të aja saj që ka ndodhur me gjithë fushatën që kam përshqipje që e ka ndërmarë jo shumë spontanisht, po pjesë e organizuare e tifozerisë kosovare, që është një element i jashtëzakonshëm, sepse racizmi është problem shumë i madh në futboll, dhe jo vetëm në futboll. Pjesa tjetër është e aspektit institucional, thotë fansat kosovar e valvisin flamurin e Shën Gjorgjit, teksa fansat e Anglisë e këndoi këngën God Save the Queen, që është pjesa kryesore e tyre. Pastaj Independent fokusohet tek Kosova, në fakt Guardian është, tek Kosova e 20 viteve më parë e luftës dhe mirënjohjes ose gratitudës që populli i Kosovës ja ka bërë Anglisë në këtë segment, dhe tek pjesa tjetër sportive e mediumeve tjera që fokusohen në një shpresë të madhe të futbollistëve kosovarë cilët si pas këtyre mediume, si pas këtyre raportime që bëhet me një kërkim shumë thjesht, pra është një ekip shumë shpresëdhënës që në të ardhmen mund t'i befasojë edhe kombëtarët e mëdha, përfshi këtu edhe Anglinë, Francën, Gjermaninë edhe pjesën tjetër, andaj ky është një segment i jashtëzakonshëm për neve që do pasojë edhe në ditët e vjetra, po besoj. Për të ashtuar veç shumë shkurt, gjithë kjo mundësi që e arë që është në dhonë Kosovës me pranim në UEFA dhe FIFA, unë do të përshkruaj me një shembull shumë thjesht. Ne si Kosovë, mendoj që kemi qenë
sikur në shkollë një nxënës i mirë, i cili ka qenë shumë i mirë dhe nuk ka pas mundësi të dalë para profesorit. I është mohuar ajo mundësi. Dhe në momentin kur ka dalë, atëre e kanë pa gjithë se ky me të vërtetë që ka me tipare të jashtëzakonshme. E unë e shoh Kosovën kështu, domethënë na aq shumë tipare kemi të mira. Domethënë janë të pafundme, jo pse po lëvdojnë, po të tjerët po na lëvdojnë, që përmendin kushtrim. Po s'kemi pas mundësi t'ia tregojmë. Gjitha këto mediat, ta bëjmë një kërkim 97-ën, 6-ën, mbrapa. E kanë pasqyrë Kosovën nga një pamje të cilën e kanë marrë nga Radio Televizioni Serbisë fatkeqësisht me një shqiptar me një kolin dorë. Durimi i ka qenë nga të vështirë. Edhe gjithë kanë menuar që na jemi ata. E kemi provu gjithë lëkurat ato. Dhe kjo çka ka ndodhur ka qenë mundësi e artë që ne t'i tregojmë që kush jemi na të vërtet. Do thonë na sot çka kemi bëu edhe vazhdimisht në cikël apo vazhdimisht çka bëjmë prej se na jepet mundësia të përfaqësohemi në rrugën ndërkombëtare, nuk është ndonjë sens që improvisojmë. Do thonë këta jemi na. Por mundësia nuk ka qenë të dëshmuar. Okej, vetëm një pyetje. Pyetje të Orlanit se moti kus kemi marrë mend. Po. Ktu po insistoj, ta marr vetëm një 10 sekondësh. Dhe për këtë hiç histori, hiç problemeve këto, besoj më meritori është ai që nuk është me neve në këtë botë. Fadil Vokri për cilin pati ndërim në minutën e 9, dhe që ishte absolutisht madhështore ajo pamje në stadiumin që e bartë emrin e tij. Bëhet gjithmonë Vokri, fantastik. Absolutisht heroi i Kosovës. Edhe është më meritori për cilin duhet falenderuar pa dyshim. Unë dashka këtu me thonë në fund, po jo për garancia në fund, po për ta përmbyllë, sepse me të vërtet, pajtona plësë me kushtrimin, më meritori dhe njeri ju jashtë zakonshëm, për cilin asë njerë nuk duhet harojmë, ne në emision e kalur kemi kritiku se një ndeshën në minutën nëndë nuk është përkujtu, ka ndonë një dishka një keqkuptim publik, po në vjen shumë mirë që tani gjithon deshe në minutën e 9 për ata që nuk e dim pëse ndizën gjitha telefonatat, është për të respektuar dhe kujtuar njëriun e madhë, njëriun e pazavendësushëm dhe njëriun i cili asë njën i për nesh dhe kush do që djenë nuk do të arritë azavendësoj. Kjo është i modhi Fadil Vokri për cilën prejtësisht duhet jemi minjës dhe kur të lasim për te unë personalisht, unë edhe e preferoj dhe qona për venit, sepse gjithë thoi meritës tinë. Okej, a është e vërtet që brenda shoqërisë tonë paka shumë vonë është kuptuar kjo fuqia e sportit, e cilën fuqi, po e pasaj që e kishte kuptuar shumë herët Fadil Vukri. A kemi kuptus vonë si shoqëri se çka mund të arrim me sport për krejt këtu që folëm për më shumë se një ore gjysmë imazhi e po të investueshim miliona. Çka thumë këtë aspekt? Unë e thëmë që këtë strukturat politike vone kanë kuptu. Do me thonë, shumë pak kanë bo politika për sportin kosovar, sepse tash mos them që nuk e dinaj politikan e cili është marrë në kalumën me sportin, përveç se me dasht, me ditë dhe rancinë dhe peshen e sportit. Shumë pak kanë bo, e s'kanë bo gati kur gjë prej mas luftës. Do me thonë, ka qenë logaritën e kualifikimet, nuk e kishëm stadiumin edhe u thëshëm për Shkodër. Logaritën e çdo ndeshje që zhvillohet në Prishtinë, se çka ndodh. Çka ndodh Prishtinës? Çka ndodh Prishtinës, që besa edhe Kosovës, se këto vinë edhe tregtar vezhëllë ndajt mesëm për me shit diçka. Domethënë, kjo është jashtë gara sportive, është edhe biznes. Mirë po, politika asnjëherë nuk ka bëu diçka shumë për sportin kosovar. Fatkeqësisht, nuk e kanë ditë këtë peshë, nuk e kanë ditë këtë peshë arsye tjetër. Unë e po besoj që nuk i kanë ditë, sepse nëse e ke ditë edhe nuk e ndërmarë diçka, atë edhe ma eronë shumë, po supozoj që nuk i kanë ditë. Në fakt, sepse nështë ta patëm shumë probleme, gale, ku ta di une, situanë kosovare, mirë po, sa i përket bilin i stadiumit shumë më heret si që është kry ky, i Prishtinës është dashtë, sepse mos harani 99 jemi shtiru, që 11 vjetë jemi shtetë, edhe kur erdhë kohë u pranum në UEFA, që nuk i kanë besu shumë kush, po e arriti i Fadil Vokri me ekipin e ti, dhe prapë nuk e kishim stadiumin. Përso ko u dasht për me rinovu një stadium si i Prishtinës, me gabime, zgabime, dhe me thonë, nuk patëm njerë... Nuk i përmbush kërkesat, nuk i përmbush kërkesat, edhe nuk e meritojnë kosovarët që e kanë një entuziasm edhe një euforit jashtë zakonshme dhe që vrapojnë për këtë që tjene që farë anësie ka pas sportin të kalumën, kush është pak manë mosh, ato si mundet me ditë, për shemë dhe sa ka qenë Prishtina ligën e parë të ishë Jugoslavis, sporti, futboli, boksi, ka qenë edhe sport, mirë po ka qenë edhe politik. Dhe me tonë, stadiumi Prishtines ka qenë një loj
tempulli edhe i sportit edhe i politikës. Po ashtu edhe Pallati Rinis apo Salla Unitetore ku janë zhvilluar ndeshjet e boksit. Fatkeqësisht politikanë tonë këtu nuk i kanë ditë, ndërsa një popull i varfën tash nuk ka pas as mundësi çka me bëjmë atë për sepse për ndryshe populli jonë përgjithësi e don sportin e veçanti futbollin. Do të sjellim tek ju edhe materiale të tjera, në fakt tani do të sjellim reagimet e futbollistëve të kombëtarës së Kosovës, se çfarë thanë ata pas takimit me përfaqësuesin anglis, e shohim bashkë. Po, të ndrejtën, ky rezultat për këtë ndeshje nuk ishte rajt, sepse kishim mund të ndeshje, lojë më të mirë kemi vënë se Anglia, kështu që rezultati nuk është heqi drejt me ata që kanë treguar në fushë. Po, jo vetëm në mbrojtës, po krejt ekipa, çdo pozicion në aty është, kanë top letare dhe dim që është një, ishte, e kemi ditë e para ndeshje që kam u bëhë shumë e fështirë, po besoj se 4 gola janë pak shumë për këtë lojë, se e kemi bo një lojë të mirë, besoj, dherë minutin të 10 dhe kemi pësu do gola që s'ka pas nevoj. Kena doshtë mi bo krenor krejt tifosi që na kam përkro gjithë këso kualifikime, lojt në shpes edhe lojt e kur kena lu jashtë, edhe për ata vëdumi falenderu të gjithë të fërës që në kanë përkro. Humbja e vedatit edhe arbi kërë këthejet e kurani, sene kryuat ekipa, ma mërmene që jem gati për një moment edhe një ndër të mirë kundër Macedonisë. Janë dy loj edhe dina që të më përnë pregatit. Normal loja kryesor është në Macedoninë e para, tani këshirëm që ndo masanoj. Jemi rikthyer sërish në studio dhe jemi krejt në fund të emisionit Sport Show. Tovrljani, një pyetje, ndoshta edhe të fundit. A e kanë kalu vetën këta futbolist? Po, definitivisht po. Mirë po, ta shetutje, ata po besit që në vetë dishëm që kërkesat vazhdimisht kanë me qenë matë mnaje, sepse paskëm kapacitete dhe si të lënëherë do të kjenë shumë aftirë, sepse gjdo këndështar tashmoveq do të nështin në rezonans magnetikin CT, edhe do t'i ketë gjdo informat për gjdo futbolist toni, sepse nuk qenë ka shumë letë edhe me mposhtë Kosovën, dhe se cilënherë do të kenë shumë afshtirë. Mirë po, në këto kualifikime, po, e ka ndonë provimin. E mëra pëtja njëtë? Definitivisht pajtuna që është ndonë provimi. Ka qenë një cikël jashtë zakonshëm, një performancë e shkëlqyer e gjithë futbolistëve. Mendoj që këti ekipit i duhen ofruar akoma me të lojtarë të ri. Komente edhe për Macedoninë më pas. Shkurt. Po, shkurt, e mira është që edhe gjeneratat e reja, unë i Senishi, unë në mesi dhe u 17 po të regojnë sukses shumë të mirë, edhe kjo është një tregus që perspektiva e ekipit Kosovës është jashtëzakonshme. Dy ndeshjet, nështë Ameta Bërç, dy ndeshjet e fundit kanë të regu një gjë që handicap shumë i madhë për ekipin tonë është mungesa Herolin Qales dhe Koran Kreziut, po dhe Vedat Muricit. Unë menoj që ose kom nxjerrë diçka mësim nga kjo është që pak ta lojtar ekipi për momentin s'po muj ka me funksionu, edhe këtu duhet ta gjejmë na ato që në tarmën se si kjo të përmirsoj. Gjithashtu jo çdo gjë ka qenë dorën tonë në këtë cikël gorave, lëndimet na kanë shoqëru, mungesat e shumta na kanë shoqëru, por edhe një gjë që ndoshta se përmendëm, humbja e Anglisë nga Çekia, për mua ka qenë një befasi e jashtëzakonshme që na ka kthy për terc komplet planifikimet tona. Do më thonë, fitoria e Çekisë ndaj Anglisë 2-1 në Çeki. Nuk e kam poshtë asë njerë Çekinë. A edhe Anglia ka shumë ko që nuk ka hupë, ajo ndeshe më nëjë që nuk e kam poshtë asë njerë asë ndeshe e zyrtare asë si misurë. Jo veç ato, po shumë ekipe nuk e kam poshtë Anglinë për shumë vite tona. Çekinë si vendës, si shte fjole. Do më thonë, të gjithë të faktorë të cilët në kanë shoqëru gjatë këti cikli, por sigurisht lojtarët kanë dëshmu jashtëzakonisht performansë të shkëlqyer dhe pajtona plëtsisht, do më thonë me ato që a tha Frimi, që tani e tutje kur gjë nuk ditë jetë njëjtë, edhe pritjet janë shumë të maja dhe angazhimi kërkohet shumë i madhë dhe sigurisht që nuk do t'jenë më ndeshjet si kur kanë qenë dhe risot. Do t'na trajtojnë krejtësisht ndryshë ekipe tjera. Kushtrem? Me në fjalli rukëtimi i Kosovës në të garë, më falë ma. Unë po pajtohëm edhe me Tovrljanin edhe me Uliksin, po nuk po të marrë shumë kohë, po e di këta. Është përsej që shumë në tarë metafërt, heqë parashikimit për Kosovën që edhe është pozitiv, Kosovëa ta ketë një stadium si që e ka Shqipëria
këtë sonde që e përulloj tifozët e Albania. Tifozët e Kosovës nuk e meritojnë këtë stadium që të gjithë atë entuziazëm të japin aty. Besoj që meritojnë një stadium shumë më të mirë dhe për këtë duhet kujdeset që nga politika dhe të federata. Okej, okay. Fotos që ta përmbyllim me një fjali? Me një fjali ka si një rukëtim i arzakonshëm, shihemi në mars. Okej, okay, edhe shpresojmë kualifikim. Në mëne, më falj, e kom përbërç, mas i kom lujt vetë, e kom përbërç në këtë fund, si gjeresht t'i falenderoj gjithë ata, prej ditës parë, nga pavarësimi sportit, që ka mënë kontribut që ne i dinë dhe i sot. Kjo nuk është e sodit, kjo është një investim afatgjat nga vitet 90-ta dhe i sot. Prandaj, gjithë ata, në qëfar do forme që kanë kontribu, sigurisht me matë mollin, krye Fadil Bukrin, nuk duhet t'ja harojmë dhe t'ja mojmë kontributin. Falim dhe gjithë dhe nga lojtartë, federatat, kryetartë, trenerat dhe gjithë ata, ekonom, tifoz, pa përjashtim, do më dhe gjithë kush duhet në dijet krenar dhe i falinderuar për këtë punë.